Në Shqipëri kanë hyrë produkte ose lëndë të rrezikshme nga Kina për mbrojtjen e bimëve dhe produkteve bimore. Ky është konstatimi i kontrollit të lartë të shtetit, reflektuar në një raport për kontrollin e ligjshmërisë së veprimtarisë së Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për periudhën 1 janar 2017 deri në 31 tetor 2018. Raporti i firmosur në maj të 2019-s nga kryetari i KLSH-s Bujar Leskaj thuhet se në vendin tonë kanë hyrë lëndë për mbrojtjen e bimëve nga Kina, të cilat konsiderohen me risk të lartë nga vendet e bashkimit evropian. Sipas raportit, importet më të mëdha në Shqipëri kryhen pikërisht nga Kina, ndërsa AKU nuk ka një regjistër për vlerësimin e rrezikut të këtyre lëndëve. Produkti për mbrojtjen e bimëve ose PMB është produkti i cili përmban një ose më shumë lëndë vepruese dhe i cili përdoret për mbrojtjen e bimëve e të produkteve bimore nga parazitët. Nga auditimi i regjistrit të importeve të PMB, vënë në dispozicion nga sektori i PIK në AKU, rezulton se janë kryer importet të PMB-ve kryesisht me vend origjinë Kinën. Pavarësisht se nga vendet evropiane nëpërmjet direktivave të ndryshme ekziston një mbikëqyrje e rrept ndaj produkteve gjenerike që vijnë nga Kina, duke i konsideruar importin e tyre me risk të lartë. Nga ana e MBZR, si dhe AKU, nuk ka një regjistër të vlerësimit të riskut të lartë të tyre dhe një monitorim më të rrept, por ndodhe kundërta, ku importet më të mëdha kryhen pikërisht me vend origjinë Kinën, thuhet në raportin e KLSH. Po sipas KLSH, emrat e kompanive jashtë BE-s, ku janë blerë dhe këto produkte, nuk ishin reflektuar në regjistrin e PMB-ve, si të lejuara dhe të riregjistruara. AKU nuk ka një laborator analizesh. Kontrolli i lartë i shtetit bën një tjetër konstatim, sipas të cilit AKU-ja nuk ka një laborator të këtyre lëndëve me risk të lartë që vijnë nga Kina. Konkretisht në raport thuhet se evidentohet se AKU nuk ka laborator të analizave të formulimeve, duke e lënë jashtë kontrollit inputin që vjen nga importi, të cilat importohen me certifikat analize nga vetë prodhuesi dhe në shumicën e rasteve janë fotokopje të cilat cënojnë sigurinë e vlefshmërisë të dokumentit dhe përmbajtjes së tij. Nga pikpamja administrative, pra PMB-t që hynë në përdorim në vendin tonë nuk ishin nënshtrohen asnjë analize laboratorike të formulimit për të parë vetitë e tyre fiziko-kimike, për bërjen e lëndës vepruese dhe përmbajtjen e saj në përqindje dhe përmbajtjen e lëndëve mbushëse, si dhe përbërjen e aditiveve që nënshtrohen formulimeve. Rrjedhimisht këto PMB nuk kalojnë paraprakisht në testet laboratorike për të parë veprimin e tyre në kushtet aktuale të vendit tonë.